qenia. Po dënoj një politikan 3 vjet do ta fusim në burg duket. Edhe këy ka thënë, do më hapësh lek mu që mos plasmon deri në burg. Je i madh fare. Çfarë thua po? Ej, lere. Çfarë fuqi e ka me kurant, të tërë potencë që ka me të Burgosrit do ta përdor kundrejt atij. Edhe ti e di si do ma bësh kur të vi pushti. Pushti, kush është pushti? Po pushtetari o gjatë. Po pushtetari. Ja, shu kur të vi pushti. Kur të vi pushti. Të ma bësh presionin, si kur edhe një portë të pekurit të ishë përparë të ti, do të ashtë trembosh. Bravo, ashuri. Qa të stremoj derën e? Dhe, o. Nuk e stremoj do të më balval. Mund të ndrysh komplet, po jo për të stremu. Pa miro dhe kash, ja se ardi, ardi. Erdi! Oh, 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 erdi! Qa e bërë kësoma? Qa e bërë kësoma? Që më shikoni, që më shikoni kështu? Unë jam, unë jam. Jam askuar kështu se e dini që jam arrest shtëpije. Ama hiqat, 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 hiqat! I soldat, ama. Cilat? Lekat, ma. Cil lekat? 1 milion euro. Apo që diti 1 milion euro? Gishtenja e di? A, ku jemi? Që di shkjo? A kemi për... Qartë të duke të kjo, më si të duke? Qeli. A, shtë shumë mirë. Ta kemi berë të qeli gati. Si jo? E më ja të kemi berë të qelinë dhe ata shikoshti që të vishë do nga beshë edhe kur të vishë në qelime neve do nga beshë lakrorin, kërnacka, do nga lashë këpucët. Lakrorin? O di unë vi lakrora. Jo, unë festën e lakrorit e di për lakrorës gjithë të bëj. Di përsh lakror? Ska problem se të mësoj lakrorit ty si të përsh. Edhe fshesën kur të pastrosh, të mësoj fshesën si të përsh. Me vjen shumë kejtë, me vjen shumë kejtë, që unë edhe këpucët kur mi lidhi në të tjerët. Po të bëjës tani pas je paske nga tru t'i këta... Kur t'ysh më burk, jo që t'i gjithësh vetë pusët. Po e di sa t'i qosh, hada, fro, fro, fro. Kaj t'i qosh kokrën e lotit, kaj më burk? Ore, kokrën e lotit, kaj t'i qosh më burk? Do qash, po të themë, ore, do qash, qumshin e nenës do të dalë në burk. Do kërkosh atje mamë këtë do qash, po s'ka mamë këtë. Jo. Qarë janë lotët në burg, një luks. Luks, gëzim janë. Ti do lutën zotit, a mamë vetëm futën varë, vetëm burg, mosri. Që ke për përma? Dë gjoktu, ore, dë gjoktu. Shure në breke do bëshë, ke bërë në njërë? Jo. I madhë po themë, se i vogële ke bërë ti? I vogële, i madhë jo. A, sërë të ke bërë? A, sërë. Shumir, e zemë që jemi në qëli. Do vi koha të futesh në banjë. Do ishë në banjë, ja, si da përë. Ja, ku është banja. Si do futesh në këtë banjë ti? Ja. Qa da? Urinën. Urinën? Në shikon ti që jamë në këtë? Ho, ka baj që ka rojën e vojtores. Rojët të duke mund të jo, të robil, he? Jam pronari banjëzore, a i ka 3 muaj që e mban. Shikoj si e ka gjithur mënyrën për të urinuar, e i. Me shur në berë, jo. Gjdo besh. Gjdo bej, unë e bëj këtu, munë në mes të qelis. Ja këtu do të bej. Ja këtu do të bej të shifrit. O, pa e bëj, o, pa e bëj. Qabë në ti, qabë në ti, të lutëm. Do të nëzirin ke portalit. Të lutëm, mosej! Pushtetari bën shurë në brek! Të lutëm, mosej! Të lutëm, mosej! Të lutëm, mosej! Të lutëm! Po ju të dyktu me celular në qeli? Ne me celular në qeli, e? Ua me celular në qeli, thotë. Po mirë mo neve dënojemi, i lem celularët këtu, dalim bëjmë një dëngjarje, na dënojnë gjende, vim, na i ruan shteti celularët zores, që nga dëneve ti? O, erdi koha e drekës! Sa në hajtëne. Hajtë më ullu të ashtë bukë. Ashtë supën. Kjo është nuk e jote? Ajo është e kapës? Pami, ju i kini për e kurinë. Pse e kam shumë për kalcuku? Ha, për kalcuku e kese pse? Tha kapo dhe celular. I lëmë të lukët une. Dalim jashtë bëjmë të nimin. Kur vimi, kini prap lukën mëna. O, ra luga. Kapën qikë. Ama kapën qikë. Kapën qik nukën, kapën! Kapën, kapën, ullu! Hamo kapën nukën! Ta hajtë! Hamo kapën nukën, ha! Dijokëto, edhe unë nuk ka bukë fare.
Farë nuk ka buk. Le të thartohet edhe supa, le të thartohet edhe mishi, asgjë, asgjë, nuk ka farë. A nuk ka farë? Nuk ka farë. O, Mosajo, po e madhe të prish gjizë aty. Mosajo, farë, ri, ri pa ngrenë, a mneve. Sa të ka dënuar ty, 3 ora po 3 vjetë? 3 vjetë. E po 3 vjetë pa ngrenë, as krokodili nuk rritë, do rrish pa ngrenë? E po të jonë këtu. Edhe për mua, edhe, nuk e mërë. Po që të pesh? Unë do protestoj se në fund të fundit dy duar për një kokë janë. Edhe në ndëngrijem, edhe të më vinë për të donë, edhe po mos i për atë të vdekur, ata kështu dankët e, i dankët. E që do përsh, ja dankë, që do përsh pasaj? I shikon këto luqëkot, po t'i këthesh nga bishti, i janë thiqëko. Roje! Policia! E, polic! E, mos për ti, Demire ka i polici, thirë, thirë. Polis Demiri! Polis Demiri! Në mos, duat të denoncoj një krim! E, ja denoncove, shdo në bëjnë? Do të futin në burg! Të në fusin burg një, e! Por e në burg e, me zë të në fusin në burg! Një sekund! Erdi ora gjumit! U, erdi ora gjumit! O, e, sa në vrijet ne! E, sa në vrijet ne! Ku të fle unë? Ku të flesht tjero? Po, kjo është e kapos, kjo është e imja. A pa dhe? Igo Flina, ale. Tu jam mun? Tu jam mun? Ku të fleshti? 3 vjetë në këmbë. Po mirë, ky shtetë. Nuk do të kujtojt asë njerë për mua. O, dashka shtetit të kujtojt për këte. Po se qarë? Po dale më njerët i, dale ti, kur bën fushatën tënde neve. Bërë e leka ti, mua me futë në burgë. Edhe mua. Edhe ty, u kujtove, ndo njërë ti për mua, a? U morën mend. U morën mend, e, dale. Ja, kështë burgu. Dë gjokë të ti, kur neve benim burgë, ti me shokët tëndë, vidh një tërë fondet, që i kanë 100.000 lek pensionin njërëzit në Shqipëri, a? Folë që i shikon këte, ta ngula, ta engra, shpretken për se gjalli, ka që po të them, që i kanë 100.000 lek a pensionin në Shqipëri? Se i bodhëm ne. Ta një do më vudin në burg. Të thash që do qash. Do qash! Të thash që do qash. Në ku krelatit. Shdo besh. Ku e vëtë do të burgën, dakord ka po. Do t'jam 1.000.000 euro. E i mas, i mas e ka po. 1.000.000 euro. Nuk bëhet. Se? Se, po da? 2 milion. Po pëse 2 milion? Ja, ma, pa një orë kurz këtu që o mora me ty, nuk shu e ta. Ne? 2 milion, ha? Zdo besh se ke dhe 2 fëmije, kush do t'i mbroj fëmijet? Po, fëmi. Dakor, do t'i jam 2 milion. Ik. Ik bëj prova, në burgje i sigur të gabë në fjallën. Hua! Ik të pasë të dhe mura indet. Po, kapo? Ha? Po, si mos i bisi keq, se këto lekët ishin të pensioneve, të njerëzve, që po i mirë ti, apo? E, kuran intriganti, kuran intriganti. Ore, po nësë jam, asë Robin Hoodi, asë eroj popullit, jam kapo kaplani, do marë lekët, ajde.